Qeveria miratoi sot vendimin për t'i dhënë status të veçantë shkollave me drejtim artistik dhe sportiv. Sipas ministres Manaserliu, vendimi synon të përmbush disa qëllime të rëndësishme për këtë shkolla, si zhvillimi I kurrikulave artistike dhe sportive, për të përshtatur me kërkesat e tregut të punës, ruajtjen e traditës dhe identitetin kombëtar në fushën e artit dhe sportit. Në mbledhjen e qeverisë kemi miratuar akte të rëndësishme që kanë të bëjnë me sistemin arsimor dhe me reformimin dhe transformimin e strukturave me orientim specifik, sikurse për shembull janë strukturat arsimore me orientim artistik dhe ato sportiv. Ndaj vendimi I qeverisë sot është marrë për të transformuar këto institucione arsimore në veçanti për sa I përket shkollave artistike dhe atyre sportive, do t'i jepet status I veçantë sipas plotësimit të kritereve specifike në këto shkolla. Është për të theksuar fakti që fëmijët në shkollat artistike do të kenë një kurrikul të posaçme, një kurrikul e cila do të adaptohet sipas kërkesave dhe nga ana tjetër do të ketë edhe organizim specifik të këtyre qendrave, të këtyre shkollave, duke u fokusuar jo vetëm në mbështetjen e stafeve arsimore, por edhe në hapjen e këtyre shkollave sipas një niveli autonomie, pra statusi I veçantë, do të thotë një nivel autonomie qoftë sa I përket burimeve financiare dhe qoftë sa I përket edhe kapaciteteve apo të gjithë atyre mësuesve, specialistëve, ekspertëve të fushave të ndryshme që I përkasin pikërisht orientimit artistik dhe sportiv. Gjithashtu në këtë mbledhje të qeverisë u miratua dhe një vendim për institucionet e arsimit special duke përmbushur angazhimin për një arsim gjithëpërfshirës. Në këto shkolla ne kemi mbi 2700 nxënës, të cilët do të përfitojnë. Le të themi që janë shkolla me tradita, janë shkolla që janë pjesë e identitetit ton arsimor, dhe cilat kërkojnë që të fuqizojmë edhe gjithashtu të çojmë përpara edhe nëpërmjet formave të reja të menaxhimit, duke u përshtatur patjetër të gjitha atyre kritereve dhe kërkesave që ne duhet të plotësojmë, shkolla si për shembull liceu artistik apo shkolla e baletit, shkollat të njohura në Durrës si janë Kukuzeli apo Nufri në Elbasan, do të kenë mundësi që të riorganizohen duke përfituar statusin e veçantë sipas kritereve specifike që parashikon vendimi I Këshillit të Ministrave dhe do të kenë edhe një mbështetje të dedikuar buxhetore për të rritur performancën e tyre, për të rritur cilësinë e tyre dhe sigurisht për të shtuar interesin e nxënësve tan për të qenë pjesë pra e këtij lloji arsimi të orientuar. Nga vendimi për statusin e veçantë për shkolla me drejtim artistik dhe sportiv, përfitojnë mbi 2700 nxënës. Këto shkolla do të kenë mundësi për riorganizim duke përfituar statusin e veçantë sipas kritereve specifike që parashikon vendimi I Këshillit të Ministrave.